Kjo është nënditshja e Zojës që zgjidh nyjet, një lutje për të zgjidhur çdo nyje të jetës sonë, sidomos ato më të vështirat. Thuhet për 9 ditë rresht për të njëjtën nyje. Në emërt të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. O Jezus, dashuri e ndezur, sikur të mos kisha fyer kurr. O jemli Jezus, me hirin tënd të shenjt, zdua të të fyej më kurr. Misteri të dhimbjes. Misteri i parë i dhimbjes, agonia e Jezusit në kopshtin e ulinjve. Atyn që je në qiell, u shenjt të roftë e mryt, art mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Misteri i dytë i dhimbjes. Fshikullimi i Jezusit. Atyn që je në qiell, u shenjt roftë e mryt, art mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty,
E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fije të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë. Dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fije të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fije të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Në misterin e tretë të dhimbjes, të mendojmë kurrëzimin e Jezusit me ferra. Atyn që je në qiell, u shenjtëroft e nëryt, ardhë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë,
dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi, shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne më katarë, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qënë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Dita e 8. Virgjëra Mari, nëna e Zotit, e pasur me mëshirë, ki mëshirë për mua, bijën tënde, dhe zgjidhi nyjet e jetës sime. Kam nevojë që ti të më vizitosh, ashtu siç ke bërë me Elizabetën. Më sill Jezusin, më sill shpirtin e shenjtë. Më sok guximin, gëzimin, përvojtërinë dhe si Elizabeta më mbush plot me shpirtin e shenjtë. Dua që ti të jesh nëna ime, mbretëresha ime dhe mikja ime. Të jap zemrën time dhe çdo gjë që më përket, shtëpinë time, familjen time, çdo gjë materiale dhe shpirtërore, të përkas përgjithmonë. Vendos në mua zemrën tënde, në mënyrë që unë të bëj çdo gjë që Jezusi të më thotë të bëj. Maria që zgjidh nyjet, lutu për mua. Të ecim plot besim drejt fronit të hirit. Misteri i katërt i dhimbjes, ngjitja e Jezusit në malin e Kalvarit. Aty ynë që je në qiell, u shenjtë të rofte e mryt, artë mbërtria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtoret tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi qitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi qitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Misteri i pestë i dhimbjes, kryqëzimi dhe vdekja e Jezusit në kryq. Aty ynë që je në qiell, u shenjtë të rofte e mryt, artë mbërtria jote, u bav vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në tundim,
por na e liron nga i keqi. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falimi Mari, hirplotur Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Të falem mbretëresh, nëna e mëshirës. Jeta, mbërësimi e shpresa jonë, të falem. Ty të thërasim ne të shkretët, bitë e Evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë në këtë shekull plot me lot. Deh pra, pajtorja jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënë, pas kësaj shkretie na e kalzo. O e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Virgjëra Mari, nëna e dashurisë së mrekullueshme, nën që nuk ka braktisur kur një nga bitë e saj që thërret ndim, nën me duar që punojnë e nuk pushojnë kur për bitë e saj shumë të dashur, sepse janë të shtyra nga dashuria hynore dhe nga mëshira pa fund që del nga zemra jote. Sille shikimin tënd nga unë, shikimin tënd plot me mëshirë. Shikoje grumbullin e nyjeve të jetës sime. Ti e nje dëshpërimin tim dhe dhimbjen time. E di sa më paralizojnë këtë nyje, Mari, nën e ngarkuar nga Zoti, që ti zgjidhësh nyje të jetës sime, të bive të tu. Vë në duart e tua shiritën e jetës sime. Në duart e tua nuk ekziston një nyje që ti nuk mund ta zgjidhësh. Nënë gjithë pushtetshme, me hirin dhe fuqinë tënde të ndërmjetësisë, pranëbirit tënd Jezusit, shpëtimtarit tim, merre sot këtë nyje. Për lavdinë e hyjt, të kërkoj që ta zgjidhësh përgjithmonë. Shpresoj në ty, je vetmja ngushëlluese që Zoti më ka dhënë. Je forca e forcës sime dobët, pasuria e varfërisë sime, lirimi nga çdo gjë që më pengon të jem me Krishtin. Pranoje thirrjen time, më ruaj, më drejto, ji streha ime. Maria që zgjidh nyjet, lutu për mua.
Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë.